Mirë, flasim tani për një informacion të minutave të fundit. Pas 5 orësh me cilën është marrë në pyetje ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, ka qenë në SPAK ditën e sotme, atje ku ka dhënë edhe dëshminë e tij ndaj akuzave që janë vënë ndaj tij. Ndërkohë për këtë do të flasim me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Ina. 5 ore 35 minuta ka qëndruar ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj përpara prokurorëve të posaçëm Enkeleda Milonaj dhe Altin Domani, duke dhënë shpjegime në cilësinë e personit ndaj të cilit po zhvillohen hetime. Prokuroria e posaçme ka nisur kohë më parë një hetim ndaj zotit Ahmetaj për 4 akuzat të shpërdorimit të detyrës, korrupsionit, pastrimit parave dhe fshehjes së pasurisë në kuadër të aferës së inceneratorëve. Fillimisht çështja Arben Ahmetaj u hetua nga dy prokurorë të tjerë, por më pas zoti Dumani e mori atë në duart e tij dhe bashkë në grup ka edhe prokuroren Enkeleda Milonaj. Në dalje zoti Ahmetaj nuk preferoi të jepte shpjegime në lidhje me interesat apo pyetjet që i kanë drejtuar prokurorët, ai deklaroi vetëm me një fjali që ishte në prokurorinë e posaçme për të sqaruar pozicionin e tij. Prokuroria e posaçme është duke hetuar në lidhje me veprën penale të shpërdorimit të detyrës që lidhet me inceneratorin e Elbasanit, aty ku zoti Ahmetaj ka qenë në ministri e linjës që kanë dhënë aprovimin për ndërtimin e këtij inceneratori dhe më pas lidhjen e kontratës nga ana e Ministrisë së Mjedisit, që tashmë dihet dhe është fakt që prapa hekurave është ish ministri Mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti socialist Alçi Bllaku, i cili ka mbajtur pozicionin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit, por edhe zyrtar apo ish zyrtar të tjerë. Duhet theksuar se për zotin Ahmetaj janë duke u zhvilluar hetime dhe sa i përket pasurisë, por edhe përfitimeve të paligjshme që mund të ketë marrë në mënyrë direkte apo indirekte nga bosët e inceneratorëve Mirel Mërtiri apo Klodian Zoto, të cilët janë aktualisht në akuzë dhe në arati nga autoritetet shqiptare. SPAK është duke vijuar hetimet, të shtehet hermetik sa u përket të dhënave që mund të dalin në media për mënyrën se si ka qenë ecuria e këtij hetimi ndaj zotit Ahmetaj, ndërkohë që ky fundit ende nuk ka statusin e të pandehurit, por vetëm të personit në hetim për 4 vepra penale. Tashmë është në duart e prokurorisë së posaçme të vendosë për fatin e zotit Ahmetaj, i cili erdhi sot për herë të parë pranë prokurorisë së posaçme, edhe pse prej muajsh e muajsh ndaj tij zhvilloheshin hetime. Dakord, mirë, Klodi, faleminderit për këtë raportim dhe informacionet e përcjella drejt për së drejti. Ndërkohë, ne tani do të ndjekim reagimin dhe